Reali i duhet Mbappés më shumë se sa Mbappéja i duhet Realit. Jemi dakord deri këtu? Po. Ka fituar me Joselu, me 9 shat. Reali ka fituar, ka bërë historinë. Ka marrë 15 Champions. Çfarë do të thotë? Që Gonçalo Garcia jo vetëm se është i ri, po është 9 i pasër, është lojtar zone. Çfarë do të thotë kur je lojtar zone o zoti Cicani, që ti rri ke 6 meçja. Rri ke ajo zona që të është caktuar. Mban presionin lart ose presingun lart ke qendërmbrojtësit kundërshtar dhe i le hapësira për lojtarët e krahut. Çuditërisht Rodrigo ka statistika shumë mira kur ka luajtur me Benzeman për shembull. E kupton ose me Joselun, me një qendërsulmues tipik. Që do të bëjë lëvizjet e qendërsulmuesit. Lëvizjet e qendërsulmuesit. Çfarë ndodh me Mbappén? Sa herë kemi parë Mbappén që futet top zone, Mbappéja është jashtë 16 që s'duke parë. Po, e vërtet. Sa herë kemi parë Mbappén që shkon o ke krau majt i Vinit për të marrë topin, I shkelin këmbën njëri tjetrit. I Rodrigos. Se Mbappéja nuk është nëndsh. Nuk është qendërsulmues. Nuk rentohet dot ashtu pra. Nuk është pra, do të bëj atë që bëri Ronaldo, por Ronaldo e bëri masi e mori vesh që s'funksiononte dot më në krah. Mbappé është falso 9 në vetja.